Mirëmbrëma të gjithëve, ju përshëndesim drejt për drejt nga studio e Ditari të orës 19 në vijim të këtij edicioni do të ndiqni. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë qetëson shqiptarët pas mocionit të Parlamentit holandez për rikthimin e vizave. Asgjë nuk ka ndryshuar, ka deklaruar Luigi Soreka për lëvizjen e lirë në zonën Schengen. Një vend pa gjykatë kushtetuese është një vend pa demokraci. Në këtë përfundim dalin juristët të cilët analizojnë mungesën e shkallës më të lartë të gjyqësorit në Shqipëri. Përplasje mes banorëve dhe ish deputetëve të opozitës me policinë te bregu i Lumit në kryeqytet, Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit u kthye në aksion për shembjen e ndërtesave të tjera. Elona Gjylmin dhe Krist Martiron e do i kemi në komunikim të drejt për drejt me studion për zhvillimet politike dhe sportive të ditës së sotme. Rindërtimi i katedrales Notre Dame mund të kërkojë shumë kohë, por ajo që diskutohet tashmë në radhët e ekspertëve është ruajtja e origjinalitetit të saj. A2 CNN sjell përjetimet nga Parisi me zhvillimet e fundit. Edi Reja zyrtarizohet në soljen e Shqipërisë, italiani mbriti në Shqipëri dhe bashkë me presidentin Duka formalizoi firmën në kontratë. Netflix arrin në 150 milion abonent në të gjithë botën, duke shënuar një rekord. Gjatë 3 mujorit të parë të këtij viti, fitimet e kompanisë u rritën me 344 milion dollar. Edhe një herë mirëmbrëma të gjithëve, ne do të vijojmë me informacionet e përgatitura për këtë edicion. Një ditë pasi Parlamenti holandez votoi për rikthimin e vizave me Shqipërinë dhe kalimin e kërkesës Komisionit Evropian, vjen dhe reagimi i ambasadorit Luigi Soreka. Kreu i delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë shprehet se Holanda duhet të provojë me statistika lidhjen me kriminalitetin dhe mes kriminalitetit dhe lëvizjes së lirë. Asgjë nuk ka ndryshuar. Ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka ka nxituar ceroj shqiptarët për ato që rrezikojnë pasi Parlamenti holandez votoi rikthimin e vizave për ta. Asgjë nuk ka ndryshuar. Shqipëria do të vijojë lëvizjen pa viza në vendet e zonës Schengen. Tani Komisioni Evropian do të bëjë vlerësimin e vet gjithnjë kur qeveria holandeze do ta sjellë raportin e vet. Është vetë qeveria holandeze që në debatin në parlament nuk është shprehur se ka një lidhje të qartë mes udhëtimit pa viza dhe krimit të organizuar. Do të nevojitën të dhëna për ta vërtetuar këtë lidhje. Por pavarësisht punës së Hollandës për të vërtetuar lidhjen me krimin, qeveria shqiptare sipas ambasadorit do duhet punojë për të vërtetuar të kundërtën. Ne i bëm thirrje dhe ftojmë si qeverinë shqiptare dhe atë holandeze që të intensifikojnë bashkëpunimin në fusha si emigracioni i paligjshëm dhe lufta kundër krimit të organizuar. Në Parlamentin holandez u votua të martën me shumicë votash propozimi i 5 partive për të kërkuar Komisionit Evropian të pezullojë mekanizmin e regjimit pa viza. Motivi ishte rritja e aktivitetit kriminal të shqiptarëve që jetojnë aty, por sipas mediave vendase, si ministri i jashtëm ashtu dhe i brendshëm kanë kundërshtuar një kërkesë të tillë. Elona Gjylmi në një komunikim të drejt për drejt me studio na jep të tjera informacione për sa i përket çështjes. Elona, si janë shprehur deputetët e majorancës për këtë çështje? Si e shohin këtë lëvizje të Parlamentit holandez? Pothuajse të gjithë deputetët e majorancës, përfshirë dhe zëvendës ministren e brendshme, shprehen dhe shohin këtë lëvizje të Hollandës si një zhvillim të brendshëm në politikën e tyre. Është për shkak të fitimit të votave brenda politikës, pasi janë 5 parti, duhet thënë, ata që ishin nismëtare të kësaj rezolute. Dhe të gjithë edhe Shqipëria, sipas politikanëve shqiptar, po bie pre e zhvillimeve brenda në këtë shtet. Megjithatë, ju ftoj të ndjekim kronikën e përgatitur nga Marcela Karapanço, e cila intervistoi një pjesë të mirë të deputetëve në komisionet parlamentare ditën e sotme. Kërkesa e Parlamentit holandez për rikthimin e vizave shqiptarëve për mazhorancën është një kartë e politikës ekstremiste vendase. Të pyetur nga A2 CNN, socialistët kanë bindjen se Komisioni Evropian do ta rrëzojë atë.
Komisioni Evropian do marrë vendime. Shifrat e fundit kanë treguar që kriminaliteti është në ulje, kështu që besoj është një çështje brendshme e tyre, fatkeqësisht për Shqipërinë. Shumë vendime merren për konsum të brendshëm politik. Nuk besoj se ka shqiptar që përbëjnë rrezik askundi në Europë. Sigurisht mund të ketë tek këtu grupe kriminale shqiptarësh, por nuk shoh se kanë një ndryshim kush e di se çfarë me një vit përpara me sot. Hollanda është në prag zgjedhjeve. Krau ekstremistë i jashtë. Luan me të faktor. Përbëjnë kaq rrezik shqiptarët atje? Është prag. Pavarësisht kësaj, mazhoranca nuk e përkthen votimin e parlamentit holandez si një jo përfundimtare për negociatat në qershor. A rrezikon ky raport që është bërë nga parlamenti holandez negociatat për Shqipërinë? Përshëndetje gjithë. Shkojmë komision? Po përpara s'mund përgjigjemi? Sigurisht nuk është një gjë e mirë ai vendim që ka marrë parlamenti, por unë besoj që ndikimi i tij duhet minimal. Besoj që është një çështje që nuk do ndikojë. Kjo nuk do të afektojë procesin, raportin teknik dhe procesin e hapjes negociatave. A do ndikojë kjo për negociatat? Jo, besoj që jo. Holanda ka qenë një ndër 3 vendet më skeptike për çeljen e negociatave për Shqipërinë vitin e kaluar, ndërkohë vota e fundit në parlamentin holandez duket si një sinjal i qartë që edhe këtë vit Holanda do të jetë skeptike. Kjo për shkak se do të ishte e vështirë të besohej se një vend që kërkon rikthimin e vizave me Shqipërinë do dëshironte dhe hapjen e negociatave të saj në BE. Por ky vetim i ditës së martë në parlamentin holandez, sipas opozitës legjitimon lëvizjen e saj, çka do të thotë se nuk është opozita ajo që me protestat e saj po pengon zhvillimin e mëtejshëm të rrugës së Shqipërisë në integrimin evropian, por është politika e keqe e qeverisë ajo që detyron shtetet anëtare të Bashkimit Evropian të marrin vendime të tilla. Monika Kryemadhi ishte një ndër zërat kundër. Ju ftoj ta ndiqni. Parlamenti holandez konfirmon plotësisht faktin se nuk janë protestat e opozitës apo djegja e mandateve për arsyet e mosçeljes së negociatave, por ajo për të cilën u lëret sot më shumë se kushdo tjetër është kapja e shtetit, keqqeverisja dhe kapja të gjithë institucioneve. Nuk kam më kohë për të pritur. Nuk na mbetet më asgjë tjetër, vetëm reagim përfundimtar përballë kapjes së shtetit nga krimi i organizuar. Prej këtij treguesi të lartë të nivelit të kriminalitetit me mbështetje shtetërore në Shqipëri, për fat të keq, parlamenti holandez votoi propozimin për rikthimin e vizave për qytetarët shqiptarë. Për shkak të projektit politik të Edi Ramës, qytetarëve shqiptarë po ju rrezikohet lëvizja e lirë. Për shkak të bashkëpunimit me krimin, Shqipëria ka 6 vite që jo vetëm që nuk bën hapa para për integrimin në Bashkimin Evropian, por po bën hapa pas në rrugën drejt BE. Mirë Elona, ndërkohë ditën e nesërme është edhe seanca e radhës e parlamentit. Çfarë pritet që të ndodhë? Çfarë agjende ka opozita? Opozita ka paralajmëruar një protestë simbolike, siç ishte ajo e të njëjtës së kaluar në parlament, pra jo një dyndje masive në dyert e parlamentit, por duke përdorur simbolika të caktuara dënojnë mënyrën se si majoranca dhe deputetët e rinj të opozitës po bëjnë politik. Megjithatë duhet theksuar Viola se gjatë ditës së nesërme opozita do të jetë goxha aktive, do të kemi mbledhjen e grupit parlamentar në orën 12, ndërsa në orën 17 do të mbledhet Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike, ku do diskutohet mbi aksionin e ardhshëm të kësaj force dhe të opozitës. Pra mund të kemi dhe datën e radhës së protestës së 4 kombëtare të opozitës së bashkuar. Por megjithatë besoj të tjera zhvillime do të ketë gjatë ditës së nesërme dhe ne do të jemi aty për të pasqyruar në kohë reale. Falenderoj Elona Gjulmi. Komisioni i reformës zgjedhore do i shtyp punimet deri në datën 28 nëntor nëpërmjet një shkrese drejtuar kryeparlamentarit Gramoz Ruçi. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Tauland Balla pranon kërkesën e opozitës së re për ndryshim sistemi. Partia Socialiste kërkojnë që reforma zgjedhore të bëhet në disa faza edhe pas zgjedhjeve lokale. Ndryshimi i sistemit zgjedhor është artikuluar nga deputetët e rinj të opozitës në Kuvend, ndërkohë që vetë kryeministri Rama i ka caktuar një karrige monitoruesi për faqesuesve të opozitës që janë jashtë parlamentit. Kanë qenë partitë të vogla, ato të cilat kanë kërkuar gjatë gjithë kohës ndryshimin në sistemin zgjedhor, kërkesë që deri më tani kishte rënë në vesh të shurdhër dhe si nga ana e Partisë Socialiste ashtu edhe nga ana e Partisë Demokratike. Forca
forcat më të mëdha politike në vend. Mbetet për të parë se sa eficient do të jetë ky komision dhe cilat do të jenë ndryshimet që do të sjellin në sistemin zgjedhor. Prej 11 muajsh, Republika e Shqipërisë ka një gjykatë kushtetuese jo funksionale. Procesi i vetingut e la institucionin me vetëm një gjyqtar nga 9 që duhet të ketë në kushte normale. A dy CNN bisedoi me 3 juristë për situatën, të cilët theksuan se demokracia është në rrezik. Ingranazhet e këtij institucioni, roja e kushtetutës, kanë ngecur. Por çfarë ndodh në një vend ku gjykata kushtetuese nuk funksionon? Për avokatin Alfred Duka, situata vën në dyshim ekzistencën e demokracisë. Praktikisht, një vend pa gjykatë kushtetuese do të thotë në mungesë të plotë të demokracisë. Sado demokrat të jenë drejtuesit e institucioneve shtetërore, ato kanë tendencën natyrore të tyre për të zgjeruar kompetencat te i parimeve dhe te kufive demokratik, në mbrojtje të cilave del gjykata kushtetuese. Rendi demokratik në vend shihet si rrezikuar edhe nga avokati Arjan Nitëroshi. Funksionimi i gjykatës kushtetuese lidhet drejt për drejt me funksionimin apo demokracisë. Është lidhet me parimin e ndarjes së pushteteve, sepse normalisht është gjykata kushtetuese ajo që garanton mbivendosjet e kompetencave të pushteteve të ndryshme. Me rënien e gjykatës kushtetuese bie kontrolli kushtetues dhe me rënien e kontrollit kushtetues demokracia është në rrezik. Avokati Isuf Shehu thekson se një kushtetuese jashtë funksionit lë të pambrojtur qytetarët ndaj ligjeve antikushtetuese. Juridikisht ne kemi gjykatë kushtetuese, por kemi gjyqtar. Që do të thotë që ne nuk mundu do ta anashkalojmë, pra që individët të paktën të drejtojnë institucioneve të tjera siç është gjykata e Strasburgut, të cilën ne kemi pranuar me ratifikimin e Konvencisë Evropiane e Drejtë të Njeriut. Ne nuk mundu do të mbrohemi as nga ato ligje të cilat nëse miratojnë në parlament me shumicë absolute, me shumicë të thjeshtë, nuk mund të kontestohen apo të kundërshtohen si antikushtetues. Nga bllokimi i saj në maj 2018, kur nuk e kishte më të mundur të formonte numrin minimal të nevojshëm të gjyqtarëve për të zhvilluar gjyqe, në kushtetuese janë depozituar 81 ankime. Derisa kjo gjykatë të mos funksionojë, kushtetuta, akti themeltar i shtetit, mund të shkelet me lehtësi nga çdo maxhorancë qeverisëse apo gjykata të niveleve më të ulta. Ndërkohë, demokracia është gjithmonë më shumë në rrezik. Banorët e Bregut të Lumit në Tiranë janë përplasur edhe një herë me policinë, që në orët e para të mëngjesit ata janë nxjerrë me forcë dhe me gaz lotësiellës nga banesat. Fadromat kanë prishur më tepër se 10 objekte në këtë zonë ku është parashikuar që të kalojë bulevardieri. Rikthehen tensionet dhe përplasjet në zonën e Bregut të Lumit. Forcat policore dhe më të shtuara në numër kanë zbarkuar në fundin e bulevardit që në orët e para të mëngjesit. Banorët janë larguar me forcë dhe me gaz lotësiellës nga shtëpitë e tyre. Me policinë janë përplasur dhe ish deputetë opozitës që mbështesin protestën e banorëve dhe kërkesën për kompensim sipas vlerësimit të bërë. Ora do të nxjerrë rrobat e veta. Kujdes. Bashkia me policia e shtetit. Zviezor. Turprodha uniformën e policisti. Vjetur, ai do vetëm të shkojë të nxjerrë rrobat nga shtëpia vet. Shkoni më çoni. Është e rëndë më çfarë bëni kështu? Shkoni më çoni këtu të marrë. Po nesër do vitë në shtëpia jote, ma ke fëmijë ti më. Pak orë më vonë, gjithë zona u mor në kontroll nga policia dhe inspektorati ndërtimor. Media nuk është lejuar brenda perimetrit të përcaktuar, por aty CNN ka mundur të hyjë në zonën ku zhvilloheshin prishjet. Aksioni ndërtimorëve është intensiv. 3 fadroma po shëmbin shtëpitë që preken nga projekti i zgjatimit të bulevardit. Një pjesë e banorëve ende nuk kanë larguar orendit dhe objektet nga shtëpitë, ndërsa policia u kalon vetëm pak orë afat. Tridhjetetet objekte janë planifikuar për të shëmbur në zonën e Bregut të Lumit, për të vijuar ndërtimin e 500 metrave të fundit të bulevardit të ri. Aksioni do të ketë edhe disa faza të tjera, deri në prishjen e plotë të gjithë objekteve.
Më herët kreu i bashkisë ka deklaruar se projekti nuk ka kthim pas, ndërsa për banorët që nuk marrin kompensim, ofroi strehim në banesat sociale. Për përplasjen mes policisë dhe qytetarëve në zonën e Bregut të Lumit ka reaguar edhe kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Në një reagim në rrjetet sociale, Basha tha se dhunuesi i zonjës të Bregu i Lumit është shefi i komisariatit numër 4, Agim Hoxha, një bandit me uniform i cili ka dhunuar më parë edhe qytetarët dhe përfaqësueset gra të opozitës. Dhunuesi tjetër është fytyra Erion Velis në Policinë Bashkiake, që ka rrahur dhe dhunuar më parë edhe gjyshe të cilat shesin prodhimet e Baçës për të mbajtur frymën gjallë, si dhe shumë qytetarë të pambrojtur. Ish-deputetja e Partisë Demokratike Jurida Tabaku gjatë një deklarate për mediat ka akuzuar kryetarin e Bashkisë së Tiranës për rritje të taksave për qytetarët edhe për bizneset. E sipas Tabakut që nga 2015 bizneseve i janë 2-3 fishuar taksat, ndërkohë që investimet vijojnë të mungojnë. Që prej ditës parë që erdhin Bashkinë e Tiranës, Erion Velia i shpalli luftë qytetarëve, biznesit dhe të vërtetës. Që në paketën e parë fiskale të miratuar në dhjetor të 2015 në Këshillin Bashkiak, ai ndërmori hapin represiv dhe diskriminues ndaj bizneseve dhe qytetarëve. Si rrjedhoi, sot ata që jetojnë e punojnë në Tiranë paguajnë 328 milion euro taksa shtesë, të cilat nuk janë investuar në punë publike, që nuk i shërbejnë modernizimit qytetit dhe rritjes cilësisë në Tiranë. Bizneset janë më të prekurit nga rritja e taksave në kryeqytet, në drejtimin e Erion Veliajt. Sot rreth 51.000 biznese në Tiranë paguajnë taksa 2 deri në 3 herë më shumë se 4 vite më parë. Një ngjarje e rëndë është regjistruar ditën e sotme në zonën e plazhit në Durrës, kur një shtetas kanadez ka tentuar të përdhunojë një vajzë të mitur. Mësohet se tentativa e përdhunimit është parë edhe nga kalimtarë të rastit, të cilët e kanë neutralizuar shtetasin kanadez duke i bllokuar edhe një thik që e mbante me vete. Kanadezi dhe vajza e mitur në praninë të një psikologu u shoqëruan në ambientet e policisë, aty ku po japin edhe deklaratat përkatëse, prej të cilave do të mësohen edhe rrethanat e ngjarjes. Zjarrvënia e qëllimshme në Pyje dhe Kullota ka detyruar prefektin e Shkodrës që të mbledhë që tani emergjenca civile dhe përfaqësues të pushtetit lokal, nga të cilët ka kërkuar që të merren masa parandaluese. Prefekti i Shkodrës ka mbledhur në një takim përfaqësues të pushtetit vendor të qarkut që mbulon emergjencat civile dhe policin, me fokus marrjen e masave për situatën e mundshme të zjarreve gjatë sezonit të verës. Sipas prefektit të qarkut Shkodër, qëllimi kryesor do të jetë tashmë parandalimi i vatrave të zjarrit në Kullota dhe Pyje, pasi sipas tij, nga rastet e mëparshme rezulton se zjarrvëniet kanë qenë të qëllimshme, thuajse në të njëjtat Kullota. Fokusi këtë vit do të jetë parandalimi i zjarreve. Tashmë dihet që shumica e vatrave janë kryesisht po të njëjta, do të thotë që në shumë raste mendohet dhe dyshohet që zjarrvënia të ketë qenë e qëllimshme dhe për këtë rast do kemi një fushat sensibilizimi nga bashkitë, po ashtu nga institucionet vendore. Bashkitë nuk janë vetëm në përballimin e rasteve të tilla, por fenomen shqetësues ngelet zjarrvënia e qëllimshme. Prandaj dhe fokusi këtë vit është në parandalim. Prefekti i Shkodrës sqaroi gjithashtu se po punohet edhe për përfundimin e disa projekteve infrastrukturore në prag të sezonit veror, siç janë bypassi i Shkodrës apo rruga e Velipojës. Eksportet janë gjallëruar në mars, pas 2 muaj rënje, Instituti i Statistikave konstaton se kjo ecuri pozitive u ndikua nga grupet e makinerive dhe ushqimeve, teksa sektorët tradicional që kanë mbajtur deri më tani në këmbë eksportet, si fasonët dhe energjia janë në rënje. Kjo paralajmëron një ndikim negativ në ekonomi edhe gjatë periudhës në vijim. Pas 2 muajve me rënje, eksportet janë gjallëruar në mars, sipas të dhënave të Institutit të Statistikave. Muajin e kaluar eksportet e mallrave arritën vlerën 28 miliard lek, duke u rritur me 2.7% kundrejt të njëjtës periudhë të një viti më parë. Në rritje janë edhe importet që në mars arritën në 56 miliard lek, ose 1.1% kundrejt të njëjtës periudhë të një viti më parë. Të dhënat e detajuara të Instatit tregojnë se rritja vjetore e eksporteve është ndikuar kryesisht nga grupet makineri, pajisje, pjesëkëmbimi, ushqime, pije, duhan, si dhe materiale ndërtimi dhe metale. Ndërsa grupet që kanë ndikuar negativisht e thënë ndryshe që janë me rënje janë minerale, lëndë djegëse dhe energji elektrike.
Kushtet e motit të pafavorshme që për fillimit të vitit, ato që gjatë 2018-s kushtëzuan edhe rritjen ekonomike nga eksportet e bollshme të energjisë, këtë vit do të luajnë efektin e kundërt, e thënë ndryshe, më pak energji e prodhuar dhe rrjedhimisht më pak eksport dhe ndikim negativ në ekonomi. Në mars, enti rregullatori i energjisë ka vendosur që t'i lindte jo më 30 ditë, por 180 ditë kohë OSHE-s për të shkryer pagesat e energjisë që blinte nga keshi, hidrocentralet private apo tregu ndërkombëtar. Por ky vendim kundërshtohet nga Sekretariati i Komunitetit të Energjisë. Sekretariati i Komunitetit të Energjisë është shprehur kundër vendimit të entit rregullator të energjisë për të shtyr afatin, brenda të cilit OSHE duhet të paguajë për energjinë që blen nga keshi, hidrocentralet private apo në tregun ndërkombëtar. Në mars ere vendosi që këtë afat ta bënte nga 30 ditë në 180 ditë për shkak të situatës së vështirë me likuiditetin që kishte OSHE. Praktikisht asnjë tregues i energjisë nuk mund t'i mbijetojë këtyre kushteve. Në vende të tjera afati i pagesave është deri në 20 ditë pas muajit kur është bler energjia elektrike. Elementet ekzistues të tregut minimizohen apo zbehen në këtë qasje të ere. Kjo vonesë rrit çmimin për konsumatorët final, apo në këtë rast subvencionet me fonde nga qeveria pasi tregtuesit do të vendosin interesa, pasi askush nuk punon pa pagesë. Drejtori i Sekretariatit të Komunitetit të Energjisë ju përgjigj edhe disa pyetjeve lidhur me ndërtimin e hidrocentraleve të vegjël dhe ndikimit të tyre në mjedis. Sipas tij, Shqipëria duhet të hartojë strategji kombëtare për të vlerësuar më së miri përfitimet dhe efektet negative prej tyre. Ai propozon heqjen e tarifave nxitse si një mënyrë që do të shtyjë investitorët drejt impianteve diellore dhe atyre që shfrytëzojnë erën. Franca hap konkursin ndërkombëtar për rimodelimin e çatisë dhe të kullës me maj të katedrales së Notre-Dame të Parisit, e cila u shkrumbua nga zjarri ditës së hënë. Presidenti i vendit Macron ka premtuar se rindërtimi i monumentit ikonik të kryeqytetit do të përfundojë brenda 5 vitesh, më falni. Franca do të hapë garën për rimodelimin e çatisë së katedrales ikonike të Notre-Damit në Paris. Arkitektët ndërkombëtar do të kenë mundësinë që të dërgojnë idetë e tyre, kryesisht për kullën me maj, e cila u shkatërrua plotësisht nga zjarri tragjik i së hënës. Njoftimi erdhi nga kryeministri Eduard Philippe. Le concours international permettra de trancher la question. Konkursi ndërkombëtar do të na lejojë që ne të pyesim nëse duhet të rikrijojmë kullën me maj apo nëse duhet ta rindërtojmë në të njëjtën mënyrë siç ishte, ose siç ndodh shpesh në rastin e evolimit të trashëgimisë dhe katedrales. Ne duhet të pajisim Notre-Damin me një kullë me maj të re, të adaptuar me teknikat dhe sfidat e kohëve tona. Në një adresim televiziv, presidenti Emmanuel Macron premtoi se simboli më i dashur për Francën dhe të gjithë botën do të rindërtohet brenda 5 viteve. Ne jemi popull ndërtuesish. Kemi shumë për të bërë, kështu që po. Do ta rindërtojmë katedralen e Notre-Damit. Do ta bëjmë atë edhe më të bukur dhe unë dëshiroj që kjo të bëhet brenda 5 viteve. Ne do ta rindërtojmë atë dhe do të mobilizohemi. Katedralja Notre-Dame e Parisit u ndërtuar për rreth 200 vite, duke filluar nga mesi i shekullit të 12. Kulla me maj e Notre-Damit dhe çatia u shkatëruan nga flakët, ndërsa 2 kullat e këmbanave dhe shumë vepra të tjera me vlerë të madhe historike u shpëtuan. Zjarri u shua përfundimisht pas 14 orësh nga se filloi dhe për këtë u angazhuan 400 zjarfikës. Rimodelimi i katedrales Notre-Dame mund të kërkojë shumë kohë, por ajo që diskutohet tashmë në radhët e ekspertëve është ruajtja e origjinalitetit të saj. A2 CNN ka mundur që të komunikojë me arkitekt dhe me ekspert në Paris. Ne do ndjekim intervistat që ka realizuar kolegja jonë Rosalba Bejdo. Për qytetin edhe për Francën përgjithësi është një ngjarje e trisht. Notre-Dame i Parisit ose Shënëria e Parisit është nga monumentet historik kryesor, sepse Parisi është themeluar në këtë ishull ku ndodhemi ne. Tani kemi parasysh 2 gjëra. Çatje që është djegur përfaqësonte diku tek 60 hektar pyll. Pra shpreh 60 hektar pyll që të bëhej çatia për druri. Dhe dëmi për sa i përket mbulesës është jashtëzakonisht i madh, sepse është totalisht e djegur. Ekspertët janë të ndarë
midis faktit që dojtë 5 vjeta, dojtë më shumë, disa ekspertë thonë që dojnë 15 deri në 30 vjet, ndoshta më pak, ndoshta më shumë, po do jetë një kohë gjatë. Dhe për ta parë Notre-Damin pak a shumë në një gjendje të pranueshme për qytetarët francezë, sepse nuk do jetë kurrë më siç ka qenë, do të duhet shumë kohë. I'm very sad, of course, and Jam shumë i trishtuar, sigurisht, si arkitekt mund të them se ishte një lloj ndërtese që të frymëzonte. Kam studiuar dhe jetuar këtu për 5 vite, afër katedrales së Notre-Damit. Ishte pjesë e peizazhit të qytetit, siç e thash, ishte një lloj frymëzimi, por kjo nuk do të thotë se nuk mund të ribëjmë atë që u ndërtua shumë kohë më parë. Si arkitekt mund të them se është i mundur rindërtimi i saj. Sigurisht që do të kushtoj shumë. Pyetja që lind tani është, ta rindërtojmë atë siç ishte, apo ta bëjmë këtë me mjetet dhe teknologjinë e sotme. Kjo është çështje filozofie. Sigurisht nuk do të jetë më e njëjta, por edhe nëse do të donim ta rikonstruktonim me të njëjtën metodë si para 500 viteve, nuk do të ishte e mundur, pasi për shembull, në Çati nuk do të gjenim trupa drunjësh aq të mëdhenj sa që ishin para shumë vitesh, pasi nuk ka të tillë në Francë apo në të gjithë Evropën. Teknikisht e kemi teknologjinë për ta bërë, por s'kemi materialet. we do not have the material left to do it. Thank you very Është një ditë e trisht, kështu që ndjenjat e mia sigurisht janë të trishta. Shpresoj shumë që katedralja të rindërtohet shpejt. Ndërkohë, kompani dhe biznesmen të njohur vijojnë garën e solidaritetit për rindërtimin e katedrales në Paris, shuma e cila është dhuruar deri më tani ka shkuar në më tepër se 700 milion euro. Shqipëria dhe Kosova janë bërë pjesë e dhënies së kontributit financiar për rindërtimin e katedrales 850 vjeçare. Tirana dhuroi 100.000 euro, ndërsa Prishtina nuk e ka bërë të ditur shumën e dhuruar. Dy shtetet ju përgjigjën thirrjes së presidentit të Këshillit të Evropës Donald Tusk për t'i ardhur në ndihmë Francës në këtë moment të vështirë. E kinemaja duket se i ka paraprirë ngjarjeve apo eventeve të mëdha ku fantazia e skenaristëve dhe shkrimtarëve ka parashikuar luftra, revolucione, përzgjedhje presidentësh e shumë ngjarje të tjera. Në listën e parashikimeve ka qenë edhe katedralja Notre-Dame me Parisit e përshkruar në dramën romantike Before the Sunset. Një puthje në sken nxiti debat dhe përplasje mes republikanëve dhe demokratëve në Shtetet e Bashkuara. Zëvendës presidenti Mike Pence ka kritikuar ashpër kandidatin Pete Buttigieg, i cili u kundërpërgjigj duke thënë se besimet fetare po përdoren si justifikim për të lënduar njerëz. Nga kjo puthje nisi përplasja e fundit mes republikanëve dhe demokratëve në Shtetet e Bashkuara. Çdo gjë filloi kur Pete Buttigieg, kryebashkiaku 37 vjeçari i një qytete në Indiana, gjitet në skenë për të zyrtarizuar kandidaturën për zgjedhjet paraprake brenda demokratëve. Bashkë me të gjendej dhe bashkëshorti, Kasten Glazman, përqafohen dhe puthen. Këto imazhe përfundojnë menjëherë tek elektorati më konservator republikan. E konsideroi Buttigieg një mik, por tani po sulmon besimin tim katolik. Homoseksualizmi është një mëkat. Nuk ka munguar dhe përgjigja e kandidatit demokrat. Zëvendës presidenti është i përkushtuar në besimin e tij fetar. Problemi është se ato besime fetare po përdoren si justifikim për të lënduar njerëz të tjerë. Dëshiroj që Mike Pence dhe bota të kuptoj. Nëse keni një problem me atë që jam, problemi juaj nuk është me mua, por është problemi juaj me krijuesin tim. Buttigieg mund të bëhet presidenti më i ri në historinë e Shteteve të Bashkuara. Ai ka kryer studimet në Oxford dhe është veteran lufte në Afganistan. Ish-presidenti i Perus, Alan Garcia, ka qelluar veten me armë zjarri pasi policia ka arritur në banesën e tij në Lima për ta arrestuar lidhur me një hetim për korrupsion. Ngjarja është bërë ditur nga autoritetet lokale. 69 vjeçari është dërguar menjëherë për në spitalin më të afërt për të marrë edhe trajtimet e nevojshme mjekësore. Mjekët kanë bërë të ditur se Garcia është në gjendje shumë të rëndë shëndetësore pasi plumbi e ka kapur në pjesën e qafës. Ish-presidenti akuzohet se ka marrë shfet nga një kompani ndërtimi nga Brazili.
Ne kaluam të sporti, mungonte vetëm zyrtarizimi, i cili erdhi pas ditën e ditës së sotme. Edi Reja është trajneri i ri i kombëtarës, ish tekniku i Napolit, i Lazios dhe i Atalantas, ka firmosur kontratën deri në nëntor të vitit 2019, periudhë që përkon edhe me mbylljen e kualifikueseve të Euro 2020, ndërsa sipas marrëveshjes, më tej palët do të diskutojnë edhe për çështjen e rinovimit. Italiani argumentoi këtë zgjedhje me faktin se dëshiron gjithmonë që të punojë duke analizuar ecurinë pas çdo edicioni. Asnjëherë nuk i kam gjuajtur kontratat e gjata, jam këtu për të dhënë 200%. Lojtarët duhet ta ndiejnë fanelën që mbajnë veshur. Shqipëria ka kualitete të cilat duhet të dalin në sipërfaqe, tha Reja. Me 73 vjeçari në stol, ëndra dhe objektivi i Shqipërisë mbetet të pandryshuara drejt fazës finale të kampionatit evropian 2020. E tashmë Kris Martiro në sjell të tjera detaje për konferencën e parë për mediat të Edi Reja, tashmë si drejtuesi i stolit Kuqezi. Kris, cilat kanë qenë deklaratat e para të Edi Reja si trajneri i kombëtarës tonë? Po Viol, më në fund mund themi se Edi Reja është trajner zyrtarisht i kombëtares shqiptare, ashtu siç A2 CNN prej shumë ditësh kishte njoftuar se në këtë javë do të bëjë edhe prezantimi. Edi Reja ka mbritur sot dhe është faqur me njëherë i qeshur në konferencën e tij të parë si trajneri kombëtares. Ai ka krijuar një atmosferë shumë të ngrohtë edhe me median, gjë që u shpreh se do që ta implementojë edhe tek ekipi kombëtar. Edi Reja është i kënaqur që nis për herë të parë një aventurë me një ekip kombëtar. Kjo fal bashkëpunimit me presidentin Duka pas një takimi, sikurse u kuptua që në ndeshjen mes Shqipërisë dhe Turqisë, në të cilën Edi Reja ishte i pranishëm për të vëzhguar talente, por ky takim ka rezultuar më pas edhe fatcjellës, sepse nga ajo bisedë Edi Reja ka pranuar kushtet e presidentit Duka dhe sot është trajner i kombëtares. Le të ndjekim pak se çfarë ka thënë Edi Reja menjëherë sapo ka mbritur në shtetin shqiptar. Mister Reja, benvenuto in Albania, questa volta come allenatore della Grazie, io la conosco perché l'ho seguita in questo. Unë e njoh përfaqësuesin shqiptare të futbollit, e kam ndjekur në këtë periudhë, kam folur me disa lojtarë të cilët luajnë në Shqipëri. Ky është fillimi një pune krejt ndryshe krahasuar me punën në klube. Unë kam patur kërkesa për të stërvitur skuadra në Serie A në Itali, por u kam thënë se kthehem për të punuar atje, vetëm nëse më jepet mundësia të stërvis skuadrën kombëtare, sepse në Itali është shumë stresuese të punosh çdo ditë, ndërsa të punosh për një skuadër kombëtare, je më shumë selektiv, ke më shumë mundësi të përzjedhësh lojtarët që luajnë në skuadra të tjera. I ndjek, i sheh, është një punë krejt ndryshe dhe stimuli për mua është ky. L'opportunità di fare l'allenatore della nazionale. Kam folur me Berishën, Veselin, i kam takuar në Bergamo dhe kam biseduar me to për vështirësitë apo problemet që ka skuadra. Jam i bindur që skuadra ka cilësi të mira. Nuk është ajo që kam parë në Shkodër që demonstronte pak personalitet, por di që lojtarët që kam takuar mund të bëjnë shumë më shumë se në atë ndeshje. Kualifikimi në Euro 2020 është dëshira e të gjithëve dhe të gjithë e shpresojmë. Tani kemi përpara skuadra si Turqia me 6 pikë, por gjithsesi ne duhet të japim maksimumin kur jemi në fushë dhe ky duhet të jetë objektivi ynë. Sarebbe una cosa molto bella e interessante un po' per tutti. Kris, ndërkohë për sa i përket federatës, çfarë objektivash dhe pritshmërish ka për trajnerin e ri po dhe për ekipin? Në fakt, sipas fjalës presidentit Duka në konferencën e sotme, presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit është mjaft i kënaqur me zgjedhjen dhe arritjen e marrëveshjes me trajnerin Edi Reja. Kjo për shkak se presidenti Duka beson tek eksperienca e gjatë e trajnerit italian në disa nga ekipet elitare të futbollit italian si Napoli, Lazio apo Atalanta. Duka u shpreh se ishte zgjedhja më e mirë duke parë edhe atmosferën e krijuar që me largimin e trajnerit Panucci, e cila solli edhe atë, nëse mund të themi, mos keq kuptim mes trajnerit edhe futbollistëve, shumë futbollistë dolën kundër trajnerit, pra humbi ajo harmonia dhe fryma e grupit, gjë që ishte arma më e fortë e kombëtares shqiptare, gjë e cila është premtuar edhe nga Edi Reja se do të rikthehet. Trajneri ka premtuar gjithashtu se do të punojë me 200% të mundësive të tij për të realizuar objektivin e kualifikimit në Evropian. Por le të ndjekim se çfarë ka thënë eksaktësisht presidenti Duka në konferencë.
tim dhe të federatës t'i uroja mirë se ardhjen zotit Reja në Shqipëri, ta falenderoj që i pranoj ftesën për bashkëpunim me Federatën Shqiptare të Futbollit për të drejtuar ekipin kombëtar shqiptar. Në të njëjtën kohë, padyshim që do duroja që bashkë me trajnerin, me stafin e tij, futbollistët, gjithë ju dhe gjithë mbështetësit e kombëtarëve shqiptarë, të bëjmë një performancë akoma më të mirë, të kemi rezultate më pozitive në këtë edicion dhe pse jo të jemi një nga kandidatët për të qenë pjesëmarrës në Euro 2020. Ne kemi element në ekipit kombëtar cilësor, kemi shumë futbollistë që luajnë në ekipe të mira dhe që mund të bëjnë shumë mirë. Kanë nevojë për një ekspertizë, për një ribashkim, për një frym grupi, për një motivim. Dhe besoj se zoti Reja me eksperiencën që i ka gjitha mundësitë për t'ia dhënë motivimin dhe vendosjen taktike në fund. Ne ishim në komunikim të drejtë për drejtë me Krist Martiro. Të falenderoj Krist, do të vijmë të qendrojmë te sporti. Sot luan dy sfidat e tjera çerek finale. Liverpool udhëton drejt Portugalisë për të përballur me Porton. Anglezët janë thuajse të kualifikuar në gjysmëfinale pas fitores 2-0 në takimin e parë. Më e komplikuar është situata për Manchester City, që duhet të përmbys fitore 1-0 të Tottenham një javë më parë. E nëse Citizens kanë një kontingjent të plot, skuadra e Pochettinos duhet të luftojë e gjymtuar për të mbrojtur avantazhin pas mungesës së sulmuesit Harry Kane të Eric Dyer, ndërsa është në dyshim edhe mesfushori Dele Alli. Giganti argëtues Netflix arrin shifrën rekord të abonentëve me 150 milionë në të gjithë botën. E numri i abonentëve për 3 mujorin e parë të këtij viti ka përceu edhe parashikimet më optimiste të ekspertëve. Një ecuri e cila ka ngjallur ambicien edhe të gjigantët e tjerë botror, dy prej të cilëve pritet që ta sfidojnë Netflix. Një vit i mbar po rezulton 2019 për gigantin e argëtimit Netflix. Vetëm në 3 mujorin e parë, kompanisë ju shtuan mbi 9 milion abonent, duke e çuar në total numrin e ndjekësve në rreth 150 milion në të gjithë botën. Ecuria është shumë më e mirë edhe nga sa e parashikonin ekspertët. Më shumë se gjysma atyre që ndjekin gigantin e argëtimit janë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe pjesa tjetër nga vende të ndryshme të globit. Paralelisht në shtimin e numrit të abonentëve, kompania ka rritur ndjeshëm fitimet. Gjatë 3 mujorit të parë të këtij viti, fitimet u rritën me $344 milion, ndërkohë që në të njëjtën periudhë të një viti më parë, norma e fitimit ishte $290 milion. Ecuria më e mirë e Netflix ka ngjallur ambicien e kompanive të tjera me famë botërore. Ato që pritet të futen në treg si konkurrent gjatë këtij viti janë gjithashtu dy emra të mëdhenj si Apple dhe Disney. Ka ardhur momenti të njemi me parashikimin e motit me kolegen Tanja Porja. Mirëmbrëma të nderuar shikues të Radio CNN, le të njihemi kushtet e motit për ditën e nesërme. Nuk pritet ndryshime të tablosë së motit në territor, ku kthjellimet do të alternojnë me vranësirat e herpashershme dhe shirat të dobët. Kryesisht shirat e dobët do të jenë në zonat të izoluara dhe më të shpeshta në zonat lindore dhe në juglinje të territorit. Më pak shira priten në zonat e ulëtërësirës perëndimore. Për sa i përket temperaturave të ajrit, ato nesër do të ulen lehtë gjatë orëve të mëngjesit, por një rritje të lehtë do të vijojë në orët e mesditës. Kryesisht rritja do të jetë në zonat veriperëndimore, ku pritet maksimumi 24 dhe 25 gradë Celsius. Ndërsa kontinenti evropian për ditën e nesërme vijon në kushtet e kthjellimeve me vranësira të lehta në pjesën më të madhe të kontinentit. Kryesisht kthjellimet janë në Europën Veriore dhe në qendër, por vranësira të shpeshta dhe shira thuajse gjatë gjithë ditës së nesërme do të ketë në gadishullin Iberik dhe pjesërisht në jugun e Francës. Ndërkohë, vranësira më të shpeshta, por shira të dobët dhe të izoluar pritet të ketë në ekstremin e Europës juglindore. Për sa i përket temperaturave, ato do të rriten lehtë në të gjithë Europën, rritja më e ndjeshme vijon në gadishullin Iberik dhe pjesërisht në pelgun e Mesdheut, ku pritet maksimumi 26-27 gradë Celsius, kjo në jug të Spanjës. Ky është parashikimi i motit këtu në Radio CNN për ditën e nesërme. Bashkë mirupafshim. Parashikimi i motit ishte dhe informacioni i fundit për këtë edicion. Ne ju kujtojmë edhe një herë titujt kryesor.
Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë qetëson shqiptarët pas mocionit në Parlamentin holandez për rikthimin e vizave. Asgjë nuk ka ndryshuar, ka deklaruar Soreka për lëvizjen e lirë në zonën Schengen. Një vend pa gjykatë kushtetuese është një vend pa demokraci. Në këtë përfundim dalin juristët të cilët analizojnë mungesën e shkallës më të lartë të gjyqësorit në Shqipëri. Përplasje mes banorëve dhe ish deputetëve të opozitës me policinë të Bregu i Lumit në Tiranë, Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit u rikthye në aksion për shembjen e ndërtesave të tjera. Rindërtimi i katedrales Notre Dame mund të kërkojë shumë kohë, por ajo që diskutohet tashmë në radhët e ekspertëve është ruajtja e origjinalitetit të saj. A CNN sjell përjetimet nga Parisi me zhvillimet e fundit. Edireja zyrtarizohet në stolin e Shqipërisë. Italiani mbriti në Shqipëri dhe bashkë me presidentin Duka formalizoi firmën në kontratë. Netflix arrin në 150 milion abonent në të gjithë botën, duke shënuar një rekord. Gjatë 3 mujorit të parë të këtij viti, fitimet e kompanisë u rritën me 344 milion dollar. Të tjera informacione i gjeni edhe në faqen tonë të internetit a2cnn.com. Ne kemi ardhur në fund, ndajemi bashkë këtu. Faleminderit.